Jeni duke ndjekur ekranin kombëtar të lajmit Klan News, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë për të njohur me lajmet dhe zhvillimet më të rëndësishme të ditës në lajmet e orës 19:00 me mua Besar Djatsaj në vazhdim, ju ftoj të ndiqni. Më 26 tetor, Kryeministri Edi Rama do t'jetë në New York, ku do të takohet me shqiptarët e diasporës. Ky është takimi i parë i kreut të qeverisë në Amerikë pas turit në Athinë e Milano. Pas 10 vitesh nga nisja e punimeve, do të përurohet nesër xhamia e re e namazgjas që do të drejtohej nga një imam turk. Në këtë ceremoni do të marrë pjesë presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan dhe Kryeministri Edi Rama. Një situate pa këndshme ka ndodhur me një zjarfikës shqiptar i cili kishte shkuar me mision në Greqi. Ai është ndier keq gjatë shërbimit dhe është dërguar në spital, por personeli ka kërkuar 20 euro për ta vizituar. Shqipëria është një destinacion me zhvillim me një trashëgimi të jashtëzakonshme kulturore dhe natyrore, shkruan spanjolja La Vanguardia. Ajo thotë se vendi ynë kërkon të pushtojë turizmin evropian duke evidentuar bumin që ka pësuar. Uragani Milton po i afrohet Floridas, ndërsa miliona njerëz janë larguar pasi stuhia po mbërrin drejt bregut perëndimor të shtetit. Qindra fluturime u anuluan, ndërsa autoritetet u vendosën në gatishmëri. Aslani Adel të rikuperohet, ndërsa Uzuni është larguar nga grumbullimi pasi nuk mundi të rikuperohej. Lojtarët e kombëtarës shprehen optimist për rezultate pozitive ndaj Çekisë dhe Gjeorgjisë, takime që do të transmetohen në televizionin kombëtar Klan. I shohim në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Lajmeve. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama do t'u rikthehet takimeve me shqiptarët e diasporës, ku pas Athinës dhe gjithashtu Greqisë, më datën 26 tetor do të takohet me shqiptarët që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri Edi Rama do të rinis takimet me diasporën shqiptare në botë, pas takimeve që zhvilloi në Athinë dhe Milano gjatë muajit maj. Kreu i qeverisë shqiptare pritet që në 26 tetor të jetë në mesin e shqiptarëve të Amerikës, sipas njoftimit që kanë shpëndar përfaqësuesit e komunitetit shqiptar në Shtetet e Bashkuara. Ky takim do zhvillohet në New York. Ky është takimi i parë i kryeministrit Rama me shqiptarët e Amerikës pas nisjes së turit të diasporës. Për shkak të zgjedhjeve evropiane në muajin qershor, Rama anuloi turin e takimeve me diasporën në Gjermani. Ai kishte planifikuar edhe një udhtim në Londër, por për shkak të situatës politike dhe zgjedhjeve të parakohshme atje, edhe ky takim u anulua për të organizuar në një datë tjetër. Takimet e kryeministrit Edi Rama me diasporën zhvillohen në kuadër të përgatitjeve për zgjedhjet parlamentare të pranverës së vitit që vjen, ku do të votojnë për herë të parë edhe shqiptarët që jetojnë jashtë vendit. Partia Socialiste ka emëruar si koordinator për takimet me diasporën ministrin për marrëdhëniet me parlamentin, Tauland Balla. Pas 10 vitesh nga nisja e punimeve, do të përurohet nesër xhamia e madhe e namazgjas në kryeqytet që do të drejtohet nga një imam turk. I pranishëm në këtë ceremoni do të jetë edhe presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan, ndërsa komuniteti musliman do të përfaqësohet nga mëftiu i Tiranës Gazmend Teçja. 10 tetori do të jetë një datë historike për të gjithë besimtarët musliman shqiptar dhe jo vetëm, pasi do të inaugurohet xhamia namazgjas e shumë pritur nga të gjithë besimtarët dhe shqiptarët. Siç vjet re në këto pamje, po bëhen edhe përgatitjet e fundit që kjo xhami të jetë gati për inaugurimin në të cilin do të marrë pjesë kryeministri Edi Rama dhe presidenti turk Erdogan. Hapja xhamisë namazgjas, sipas ish-muftiut të Tiranës Ylli Gura, është një ngjarje e rëndësishme jo vetëm për besimtarët brenda vendit, por edhe për ata të trevave shqipfolse. Domosdoshmëri, thujse një shekullore, jo thjesht ndërtimi në pikpamjen arkitekturore, por thjesht në plotësimin e një domosdoshmërie religjioze, do të jetë më së shumti edhe për vëllezërit tanë të diasporës, pra Kosovë, Maqedonia e Veriut, Malizi. Tashmë të gjithë besimtarët musliman do ta kryejnë faljen për Bajram në xhamin e re, pasi ofron kapacitet për rreth 8000 persona. Kemi përcjell për televizionistët tuaj faljen në kushte të vështira her pas here të Bajramit në shtetin Skënderbeu në bulevardin Dëshmorët e Komit. Në rastin më të mirë dhe në kohë të voliçme, pra jo në kohë të shija, po përgjatë dimrit, sigurisht që numri shkon afërsisht 7000 apo 8000 besimtarë.
Lidhur me qarkullimin në media se xhamia Namaz Gjaz do të drejtohet nga një klerik turk, Gura jep këtë përgjigje. Xhamit e kësaj natyre dhe të këtij kapaciteti sigurisht që nuk mund të mulohet shërbimi apo shërbesat aty vetëm përmes një hoxhe apo imami. Sigurisht që duhet të jetë një grup i mirëfillt. Personi është një ndër hoxhallarët apo imamërit që në aspektin e leximit të librit të Kuranit para disa muajsh është shpallur i pari në Turqi. Edhe komuniteti musliman i Shqipërisë me anë të një postimi në rrjetet sociale ka falendëruar popullin turk, presidentin Erdogan dhe kryeministrin Rama për këtë ëndër që u bë realitet. Xhamia Namaz Gjaz do të jetë një nga më të mëdhajat në Ballkan dhe me një infrastrukturë unike, punimet e të cilës nisën në vitin 2015. Por cila është agenda që Recep Tayyip Erdogan do të ndjek nesër në vizitën zyrtare në Tiranë? Ai do të mërrinë në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit në orën 11 dhe pjesë e takimeve janë parashikuar me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama dhe presidentin e vendit Bajram Begaj. Për të garantuar mbarvajtjen e kësaj vizite, policia ka ndërmarrë një sër masash, të cilat na i tregon kronika në vazhdim. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan pritet të mbërri ditën e njëjtë rreth orës 11 në Tiranë për një vizitë zyrtare. Rreth orës 11:30 do të pritet në një ceremoni zyrtare në presidencë nga presidenti i Republikës Bajram Begaj, ndërkohë që pas orës 12 do t'i drejtohet kryeministrisë për të zhvilluar një takim me kryeministrin Edi Rama. Sipas agjendës, pas orës 16:00 do të bëhet dhe hapja e xhamisë së madhe të Namaz Gjaz. Për të siguruar mbarvajtjen e vizitës së presidentit turk, policia e shtetit ka marrë një sër masash, duke bërë dhe bllokimin e rrugëve në varësi të takimeve dhe aktiviteteve që do të zhvillohen gjatë vizitës rreth 8 orë në Tiranë. Policia e shtetit njofton drejtuesit e automjeteve të shfrytëzojnë autostradën e re Kasharinas për të qarkulluar në drejtim të aeroportit. Pasi aksi vjetër, Kasharinas nga ora 10 deri në orën 11:30, si dhe nga ora 17 deri në orën 18 të së njëjtës do të jetë i bllokuar, ndërkohë që rrugët të tjera që do të bllokohen janë aksi Rinas qafa Kasharit, bikalimit e Kaza Italia, nën kalimit e Isheshi Shqiponia, unaza tek pjesa e Astirit, rreth rrotullimit i Saukut si dhe rruga e Elbasanit. Po ashtu, për shkak se presidenti Erdogan do të zhvillojë një takim kokë më kokë me kryeministrin Rama, rreth orës 12 do të bllokohet bulevardi Dëshmorët e Kombit, ura tek ish Hotel Dajti deri tek sheshi Nën Tereza. Ndërkohë që prej orës 16 do të bllokohen edhe rrugët Ismail Qemali, Papa Gjon Pali II, Ibrahim Rugova, rruga Ukraina e Lirë, bulevardi Jean d'Arc dhe rruga George Bush, pasi delegacioni do të drejtohet pranë xhamisë së Namaz Gjaz për të bërë inaugurimin e saj. Kreu i shtetit turk pritet të largohet nga Shqipëria në pasdite rreth orës 18:00 drejt Beogradit. Ndërkohë, ditën e nesërme ka edhe seancë plenare e cila është paralajmëruar se nuk do të jetë qetë nga deputetët e Partisë Demokratike. Kjo për faktin se edhe pse janë të përjashtuar nga sekretariati i etikës, ata kërkojnë që të futen në ambientet e brendshme të Kuvendit të Shqipërisë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka deklaruar se mosbindja civile do të vazhdojë. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të vijojë aksionin në kuvend edhe në seancën e sejmës për të tentuar bllokimin e punimeve. Pas mbledhjes së zhvilluar këtë të mërkurë, kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi deklaroi se deputetët demokrat, edhe pse të përjashtuar nga sekretariati i etikës, do të bëjnë përpjekje për të futur në seancën parlamentare. Të përjashtosh gjysmën e grupit parlamentar të opozitës nga kuvendi është një akt antikushtetues, të cilit ne kemi vendosur të mos i nënshtrohemi, nuk mund të pretendoj që Edi Rama do të respektoj rregulloren e kuvendit. Na ka shpallur luftë, do t'i përgjigjemi në mënyrë proporcionale luftës që i ka shpallur deputetëve të opozitës. Pasi SPAK konfirmoi manipulimin e mesazheve të mbërritura në telefonin e tij, ku përmendeshin emra dhe komunikime me persona të botës së krimit, Bardhi teksa shprehu mirënjohje për punën e organit të drejtësisë, nuk i kurseu akuzat ndaj qeverisë Rama. Prokurorët më konfirmuan zyrtarisht që bisedat janë të sajuara. Sot, fatmirësisht, prokuria e posaçme ka konfirmuar këtë përmes një njoftimi zyrtar. Pa dyshim që ka politikanë të lartë të majorancës, cilët tashmë dihen për lidhjet e tyre me krimin, që janë vërtet në dosjet e SPAK-ut. Kryetari i grupit parlamentar theksoi se Partia Demokratike po përgatitet edhe për aksione të tjera në terren, duke mos deklaruar një datë konkrete për protestën e radhës.
Por ndërkohë që Partia Demokratike paralajmëron se mosbindja civile do të vazhdojë, policia vijon punën për të vënë përpara ligjit persona që janë përgjegjës për ngjarjet e dhunshme të datës 7 tetor. Dy persona janë ndaluar nga uniformat blu, teksa njëri prej tyre ka thyer masën e arrestit të shtëpisë, pasi ishte nën hetim për dhunën gjatë një proteste para Bashkisë së Tiranës. Policia Tiranës arrestoi dy persona të cilët akuzohen për akte dhune gjatë protestës së opozitës. Ata janë Sokol Bushkola, i banues në Kruj, dhe Gentian Tuga nga Tirana, të cilët akuzohen për goditje për shkak të detyrës, shkelja rregullave mbi lëndët plasëse dhe djegëse dhe shkatërim prone. Sokol Bushkola i ka qenë i arrestuar pak kohë më parë, pasi ka hedhur molotov në protestën e bashkisë, ndaj tij rëndon edhe akuza largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit, pasi po hetoi në masën arrest shtëpie. Policia njofton se ka nisur procedimin në gjendje të lirë edhe për 5 protestues, mes tyre dhe një imitur. Ndaj tyre policia ka referuar akuzën prishje e rendit dhe qetësisë publike dhe kundërshtimi i punonjësit të policisë rendit publik. Policia e Tiranës njofton të martën se nën hetim është vënë edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka, kreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi dhe sekretari organizativ i Partisë Demokratike Ervin Minaroli. Si pasojë sulmeve me sende të forta, lëndë piroteknike dhe bomba molotov, u dëmtuan 10 punonjës policie, nga të cilët 9, pasi morën ndihmën mjekësore, u larguan nga spitali, ndërsa një efektiv po trajtohet në repartin e djegjeve plastikës si jashtë rrezikut për jetën. Tensioni politik midis Partisë Demokratike dhe asaj socialiste ka zbritur sot edhe në Komisionin Hetimor për Shëndetësinë, aty ku bashkëkryetarët Albana Vokçi dhe Plarent Ndreca patën debate me njëri tjetrin. Mbledhja Komisionit Parlamentar Hetimor për Shërbimet Publike të sterilizimit dhe check-upit në shëndetësi u shoqërua me tensione mes deputetëve të opozitës dhe mazhorancës socialiste. Komisioni kishte nisur punimet në drejtimin e nënkryetarit socialist Plarent Ndreca, ku në rend të ditës ishte seancë dëgjimore me dëshmitarët Gentian Oprej, Ariana Dyrbinshi, Mimoza Dhëmbi, Nikolera dhe Irena Beqiraj. Tensionet nisën pasi kryetarja e komisionit Albana Vokçi, e cila ka hyrë me vonesë në sallën e mbledhjes, akuzoi gardën dhe socialistët për situatën e krijuar. Ajo kërkoi që të nxirej jashtë sallës dëshmitari Gentian Oprej, dhe mbledhja të niste nga e para në drejtimin e saj. Mes deputetëve janë shkëmbyer replika në lidhje me zbatimin e rregullores, si dhe u hodhën akuza publike për abuzime me tenderin e uniformave të policisë, në kohën kur Plarent Ndreca ishte sekretari i përgjithshëm i saj. Nga ana e opozitës në komision ishte i pranishëm vetëm deputeti i Partisë së Lirisë Petrit Vasili, pasi pjesa tjetër e deputetëve janë përjashtuar nga parlamenti për shkak të akteve të dhunës në seancën e fundit plenare. Pas më shumë se një ore rezistence, opozitarët u larguan nga mbledhja, ndërsa nënkryetari Ndreca vijoi me thirrjen e dëshmitarëve, të cilët u pyetën për procesin e sterilizimit dhe check-upit. Për situatën e krijuar kanë debatuar në distancë kreu i grupit parlamentar socialist Niko Peleshi dhe i grupit demokrat Gazmend Bardhi. Pashtu gjatë mbledhjes ka ndërhyrë edhe deputeti Braçe, edhe pse nuk është antar i këtij komisioni. Ervin Saljani ka tërhequr kërkesën në gjykatën e Tiranës për pezullim të dënimit me një vit burg dhënë nga gjykata e apelit. Avokati i tij Ledio Braho ka theksuar për mediat se kjo kërkesë nuk qëndron më për shkak se Saljani është dërzuar dhe ka nisur të vuajë dënimin. Ai ka theksuar se presin nga gjykata e lartë vendimin më datën 15 tetor për të njëjtën kërkesë, pasi ende nuk është zbardhur vendimi i apelit dhe as Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e ka bërë zëvendësimin e mandatit, por do të ndjekim se çfarë deklaroi më tej avokati i Ervin Saljani Ledio Braho. Pavarësisht se ligji për ekzekutimin e vendimeve penale i njihte prokurorisë drejtën që ta ekzekutonte për 30 ditë urdhën e ekzekutimit, në rastin e zotit Saljani, ajo u ekzekutua për më pak se 24 orë. Pra, u përdor minimumi që lejonte ligji, pikërisht për mos të dhënë mundësinë që ai të bënte kërkesa procedurale si kjo që ne kishim depozituar gjykatën shkallës parë Tiranë. Tashmë është ekzekutuar urdhri i ekzekutimit vullnetarisht nga zoti Saljani. Kërkesa e sotme ishte pa objekt dhe ne hoqëm dorë nga ajo. Dhe në vijim patjetër që presim kërkesën që kemi depozituar gjykatën e lartë, që do të gjykohet në datë 15 tetor, pasi aty mjeti procedural që është ai i pezullimit është i pranueshëm për të gjykuar dhe ne presim një vendimmarrje nga gjykata e lartë.
Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillimet të ditës. Në Dubrovnik po mbahet samiti i tretë i Ukrainë-Evropë Juglindore, ku marrin pjesë liderët e 12 shteteve, ndërta kryeministri Edi Rama dhe gjithashtu presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Si shihet edhe përmes këtyre pamjeve, kryeministri Rama përpara nisjes së samitit ka patur një diskutim me presidentin Zelensky. Në nisje të këtij takimi u bë edhe fotoja zyrtare, që është pikërisht momenti që po ndiqni. Pjesëmarrësit kanë diskutuar deklaratën e përbashkët të Dubrovnik për dëmin e agresionit rus dhe mbështetjen për integritetin territorial të Ukrainës, duke përfshirë gatishullin e Krimes. Për shkak të Serbisë, në tekst nuk përmendet detyrimi për vendosjen e sanksioneve kundër Rusisë, si dhe ai për mbështetjen ushtarake për Ukrainën. Në samitin e fundit të mbajtur në Shqipëri në muajin shkurt, Zelenski bëri thirrje për mbështetje më të madhe për të ndihmuar në mbrojtjen e Ukrainës kundër forcave ruse. Gjukata i ka rëzuar kërkesën ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për riekspertimin financiar. Ish-ministri i mbrojtjes ka theksuar se raporti i specialistëve nuk është bazuar në shifra të sakta, ndërkohë që ata nuk e njohin procesin e demontimit. Gjykata e posaçme rrezon kërkesën e ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për kryerjen e një riekspertimi për kostot e dëmit ekonomiko-financiar të demontimit në fabrikën e Poliçanit. Avokatët kërkonin të krahasonin kostot e demontimit në fabrikën e Gërdecit. Ish-ministri Mediu deklaroi për mediat pas seancës gjyqësore se akti i ekspertimit i kryer nuk është i sakt. Ky akt ekspertimi, si nga pikpamja formale ligjore, është nul për faktin se vetë ekspertët kanë deklaruar në këtë sallë, në këtë proces gjyqësor, që nuk kanë qenë ekspert, por janë çuar atje për të ndihmuar prokurorin. Pra nuk kanë qenë ekspert pavarur. Kur shpenzimet janë më të mëdha se të ardhurat, nuk është fitim, por është humbje. Dhe këta ekspert famshëm e nxjerrin fitim atë që është humbje, vetëm për të kënaqur iden e prokurorisë që këtu ka dëm ekonomik. Mbrojtja ligjore e Mediut paraqiti kundërshtimet e saj në lidhje me përgjigjet e 5 ekspertëve të pavarur në dy seancat e kaluara. Ata kërkuan që të merret si provë një ekspertizë e specialistëve privat dhe të bëhet pjesë e fashikullit një memo me kundërshtimet e tyre. Pas rreth 3 orësh seanca u shty dhe u vendos që e rrallës të zhvillohet me 17 tetor. Ish-kryetari i Bashkisë së Lushnjës Fatos Tushe nuk do të qëndrojë në burg. Gjykata e posaçme e ka dënuar atë me 1.6 vite heqje lirie, por e ka konvertuar atë në 2 vite shërbim prove për akuzën e mos deklarimit të pasurisë. Vetëm pak muaj pasi shkleu dënimin me 3 vite e 4 muaj burg për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera, ndaj Fatos Tushes nisi një tjetër hetim që ka të bëjë me pasurinë. Bëhet fjalë për një apartament në Bregdet, të cilin ai nuk e ka deklaruar. Në Akademinë e Sigurisë është zhvilluar ceremonia për certifikimin e 400 kursantëve që përfunduan me sukses Kolegjin Policor për Patrull të Përgjithshme. Gjithashtu 150 të rinj kanë nisur shkollën në Fakultetin e Sigurisë dhe hetimit për studimet bachelor. Ministri Ervin Hoxha dhe drejtori i policisë Ilir Proda dhanë mbështetjen e tyre për efektivët e rinj. Prej të mërkurës, policisë së shtetit i shtohen 400 punonjës të rinj. Në ceremoninë e diplomimit të tyre, i pranishëm ishte edhe ministri i Brendshëm Ervin Hoxha, i cili u shpreh se detyra e parë e efektivëve të rinj është i rikthyer shoqërisë pas kontributin e dhënë për shkollimin e tyre. Sipas kreut të Ministrisë së Brendshme, policia e shtetit është në një proces reformimi me qëllim rritjen e besimit tek qytetarët. Qeveria shqiptare mbetet e angazhuar dhe me vëmendje të plot tek policia e shtetit, e cila, siç e dini dhe ju, po kalon në faza dhe procese reformimi të niveleve drejtuese deri në nivelet e komisariateve. Shoqëria shqiptare pret nga ju të ktheni pas këtë çka investohet te ju dhe tek brezat që do të vinë, për të rritur gjithmonë sigurinë e qytetarëve dhe besimin e publikut. Në Akademinë e Sigurisë nisen studimet 150 studentët e parë, të cilët do të ndjekin sistemin bachelor, që është rikthyer në këtë institucion pas rreth 2 dekadash.
Edukimi financiar tek të rinjt mbetet në fokus të Bankës së Shqipërisë dhe qeverisë në mënyrë që ata të përvetësojnë njohurinë mbi financat. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko ka nënvizuar se ky lloj edukimi duhet të shtrihet në shkallë kombëtare dhe të përfshihet në kurrikulat e sistemit parauniversitar. Banka e Shqipërisë organizoi aktivitetin dyditor në kuadër të nismës së qeverisë shqiptare për përmirësimin e edukimit financiar në arsimin parauniversitar. Sipas guvernatorit Gent Seiko, edukimi financiar është thelbësor për të ndihmuar të rinjt të ndërtojnë një marrëdhënie të qëndrueshme me financat. Edukimi financiar nga njëra anë është gjë e mirë që u shërben qytetarëve dhe duhet filluar që në rini, që në vegjëli, që një të keni koncepte, të keni informacion mbi kursimet, mbi depozitat, si të shpenzoni, si të kurseni parat, si të veproni. Për më tepër, sot jemi në kohën e digitalizimit dhe ka element të tjerë që lidhen me mënyrat e përdorimit parash, që është pagesat me celular, pagesat me karta. Në shkollën rinore për edukimin financiar, morën pjesë rreth 60 rinj gjimnazist nga qarqeret e Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit. Shqipëria është një destinacion në zhvillim me një trashëgimi të jashtëzakonshme kulturore dhe natyrore, shkruan e përditshmja spanjolle La Vanguardia. Ajo ka theksuar se vendi ynë kërkon të pushtojë turizmin evropian, duke evidentuar edhe bumin turistik që ka patur pas pandemisë. Një ndër gazetat më të njohura të përditshme spanjolle La Vanguardia i fton lexuesit e saj që të vizitojnë Shqipërinë, destinacionin e ri që sipas saj synon që të pushtoj edhe në vijim dëshirat për pushimet e europianve. Shqipëria është një destinacion në zhvillim me një trashëgimi të jashtëzakonshme kulturore dhe natyrore, shkruan gazetarja Carmen Giro në një artikull të saj. Pas pandemisë së vitit 2020, shkruhet në këtë gazetë të mirë njohur, Shqipëria po përjeton një bum turistik që e ka shndruar në një destinacion shumë të vizituar. Historia unike, trashëgimia kulturore dhe natyra e pacënuar sipas gazetare spanjolle pa dyshim që kontribon në tërheqjen e turistëve. Shqipëria, thuhet në këtë shkrim, është ende një vend relativisht i lirë për të udhëtuar, me një gamë të gjerë hotelesh dhe me ushqime të shishme dhe të bollshme e me çmime shumë më të përballueshme se destinacionet e tjera europiane. Vendodhja gjeografike e bën Shqipërinë një udhëkryq, mes lindjes, kulturës ortodokse, grekëve të lashtë, italianëve modern dhe fqinjve slav të Ballkanit Perëndimor. Qyteti i Beratit përmendet si një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Gjirokastra është një tjetër vend që sipas gazetës spanjolle vizitorët nuk duhet ta humbasin. Qyteti i Korçës njihej si Parisi i Shqipërisë, pasi ishte një nga qytetet më kozmopolite me një përqendrim të lartë intelektualesh në fillim të shekullit të 20. Bregdeti i Shqipërisë gjithashtu është promovuar gjerësisht duke tërhequr një numër të lartë turistash. Peisazhi, veçanërisht i plazheve që ndodhen në jug të vendit, është spektakolar, me ujëra të pastra kristal dhe shkëmbinj që ikonizojnë ato. Atmosfera muzikore dhe festive në plazhin e Ksamilit të kujton plazhet e Ibicës. Kryeqyteti i Shqipërisë, Tirana, është një qytet dinamik ku shumica investimeve janë përqendruar për të ndërtuar një vend të ri, modern, në përputhje me çdo kryeqytet perëndimor. Përveç atraksioneve turistike, vizitorët e huaj thuhet në të përditshme spanjolle mund të shijojnë veçanërisht një nga kënaqësitë më të mëdha të udhëtimit, që të bisedojnë me pasion me njerëzit vendas. Është konfirmuar nga analizat helmimi i banorëve në Dibër, i cili ka ndodhur për shkak të ujit të pishëm. Gjatë orëve të fundit për ndihmë mjekësore në qendrat spitalore atje janë paraqitur rreth 25 persona, 10 prej të cilëve shtetas dëmitur. Helmimi i mbi 200 banorëve të Dibrës është shkaktuar nga uji i pishëm. Ky është rezultati i analizave, nga të cilat është konstatuar se uji që furnizon disa fshatra ka dalë me ngarkesë mikrobike. Jo në burim, burim ka dalë i rregullt, ka ngarkesë të lehtë mikrobike, që do të thotë ujit momentalisht është i papërdorshëm për t'u pirë. Edhe rezultatet e kanë dhënë se njerëzit janë paraqitur në spital. Gjatë ditës djeshme, gjithë ditën, të gjitha depot e këtyre fshatrave janë pastruar me themel dhe janë dezinfektuar me klor. Megjithatë, këtë të marrë situata paraqitet më e qetë. Sipas mjekëvenorët e fundit, për ndihmë mjekësore janë paraqitur rreth 25 persona, 10 prej tyre në shërbimin pediatrik. Edhe këta pacientë janë nga e njëjta zonë që furnizohet nga ujësjellësi i Saponikës. Megjithatë, asnjë prej tyre nuk është i hospitalizuar, sepse pasi kanë marrë ndihmën mjekësore,
të gjithë pacientët janë kthyer në shtëpitë e tyre. Rastet e para u paraqitën në spitalin e Dibrës të dielën, ndërsa pacientët kanë shfaqur simptoma si dhimbje barkuje të vjella. Depistimi nga okulistët tek fëmijët në klasat e para po nxjerr gjithnjë më tepër në pa problemet e tyre me shikimin. Sipas mjekëve, një nga shkaktarët kryesor të këtyre problemeve është edhe qëndrimi për një kohë të gjatë përpara pajisjeve teknologjike. Për shkak të rritjes së problemeve tek shikimi i fëmijëve në përshkollat e vendit po kryhet prej disa vitesh depistimi okulistik i nxënësve. Sipas mjekëve, kjo ka nxjerrë në pa një numër të konsiderueshëm raste që kërkojnë ndjekje të vazhdueshme tek okulisti. Jo vetëm në klasat e para që është detyrim që ne gjejmë raste të reja, por edhe në klasat më të larta, kur është fillimi i adoleshencës, ne gjejmë fëmijë me vështirësi të shikimit. Hipermetropia ndeshet më shpesh tek fëmijët, ku ndikim negativ tek shikimi i tyre kanë pajisjet e ndryshme teknologjike sipas mjekëve. Ajo që është hasur më shumë është hipermetropia, pra qoftë miopia, qoftë hipermetropia, qoftë astigmatizmi janë të meta të refraksionit. Paraqitja përpara ekraneve ka nxitur zhvillimin e miopisë të parakoshme. Duke marrë shkas nga shtimi pacientëve të vegjël që vuajnë nga problemet me shikimin, specialistët rekomandojnë shmangin e përdorimit të pajisjeve teknologjike dhe kryerjen e ekzaminimeve të shpeshta. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ka marrë pjesë në prezantimin e projektit për rehabilitimin e fasadave dhe parkimin e ri nën toksor tek zona e pazarit të ri. Bashkia e Tiranës ka nisur punën për ndërtimin e një tjetër parkimi nën toksor në zonën e pazarit të ri në sheshin Avni Rustemi. Pjesëmarrës në prezantimin e projektit ishte kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili tha se synim është krijimi i lehtësirave në qarkullim. Rolin ka qenë ndërtojmë një qytet për njerëzit. Nuk i kemi shpall luft makinave, por kemi vendosur një rend të ri të prioritetet. Kjo është arsyeja pse njerëzit do rrim lart dhe makina do futen poshtë në sheshin Avni Rustemi, sepse e gjitha ajo hapësire jashtëzakonshme na shërben për të zgjeruar aktivitetin. Dhe kjo është arsyeja pse kemi planifikuar një parking nën toksor për 210 vende që dalin dhe teprojnë. Kryebashkiaku Veliaj foli dhe për një parkim tjetër nën toksor tek hyrja e gardës, ndërsa tha se 10 vite më parë nuk ishte asnjë parkim të tillë në Tiranë. Ai ke sheshi Skënderbej që na duket që ka aty 100 vjet, s'ishte. Njerëzit hipnin mbi trotuar, vetë kryetari i bashkisë mbi trotuar të bashkisë me makinë. Tek pendenca që krijohet në hyrje të parkut liçenit, kemi një trafik të jashtëzakonshëm, kështu që ajo pendencë do gërmohet, do bëhet prapë edhe aty një parking. Por i një natyre tjetër, aty do tjetë një parking dhe për autobuzët e turizve që sot rrinë në sheshin Nën Tereza. Në zonën e pazarit të ri do të bëhet dhe rehabilitimi i fasadave që nuk janë rikonstruktuar në fazën e parë. Lasim tashmë për zhvillimet nga kronika. Një 24 vjeçare shqiptare është mbytur nga bashkëshorti i saj poshtëshqiptar në Caserta të Italisë. Krimi ndodhi në sy të dy fëmijëve të mitur pas një debati të fortë mes çiftit. Një krim brenda një familje shqiptare ka tronditur mëngjesin e kësaj të mërkurë opinionin publik në Itali. Një 30 vjeçar shqiptar i identifikuar si Lulzim Toci ka vrarë bashkëshorten e tij 24 vjeç me emrin Eleonora, po nga Shqipëria, në syt e të dy fëmijëve të mitur 4 dhe 6 vjeç. Ngjarja ndodhi rreth orës 5 të mëngjesit në San Felice a Cancello, në zonën e Casertës, në Itali. Mediat italiane raportojnë se krimi ka ndodhur në dhomën e gjumit ku jetonte çifti dhe dy fëmijët, teksa 30 vjeçari e ka mbytur me duar gruan e tij. Nuk dihen ende arsyet që e shtyn 30 vjeçarin të vrasë gruan e tij, por duket se tragjedia ka ndodhur në kulmin e një debati. 30 vjeçari pas krimit ka shkuar në shtëpinë e kunatës së tij duke i kërkuar që të shoqëronte në spital, por ajo nuk e ka besuar dhe i ka telefonuar nipave të saj. Babi vrau mamin, i kanë thënë fëmijët tezës, e cila ka kontaktuar menjëherë policinë. Kur policia ka arritur në vend ngjarje, 30 vjeçari ka qenë ende duke endur pranë shtëpisë në gjendje shoku dhe më pas është ndaluar dhe dërguar në komisariat. Shqinjët kanë përtëditur se kishin dëgjuar të përtiturat herët në mëngjes dhe menjëherë lajmëruan policinë, e cila mbërriti në vendin e ngjarjes brenda pak minutash. Një situatë e pakëndshme ka ndodhur me një zjarfikës shqiptar i cili e kishte shkuar për mision në Greqi. Ai është ndier keq gjatë shërbimit dhe është dërguar në spital, por personeli ka kërkuar para për ta vizituar.
U turpëruam, jemi bërë një turp ndërkombëtar, kështu shprehet një qytetar grek, i cili ishte dëshmitar i një situate jo të këndshme në të cilën u përfshin një zarfikës shqiptar. Ky i fundit së bashku me kolegët e tij ishin nisur me mision në shtetin grek, në Xylocastro, por gjatë shërbimit njëri prej tyre ishte ndjerë keq dhe u dërgua në spital në zonën e Korinthit. Me të mbërritur në ambientet e spitalit, zjarfikësit shqiptar, personeli i ka kërkuar shumën prej 20 eurosh për ta vizituar. Në këtë moment, kolegët e ti kanë protestuar duke argumentuar se është e papranueshme t'i kërkohet të paguaj para një zjarfikësi, i cili ka nevojë të menjëhershme për ndihmë mjekësore dhe është pjesë e misionit për të shuar zjarret në shtetin grek. Situata është qetësuar kur njëri prej të pranishmëve po shikonte i habitur se çfarë po ndodhte me misionin shqiptar dhe mori iniciativën duke paguar 20 eurot. Më pas zjarfikësi u ekzaminua dhe u dërgua në Spitalin Universitar të Patrës pa ju kërkuar kësaj radhe pagesë. Në një seancë akuzash në Parlamentin Evropian, kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ka deklaruar se kriza e emigrantëve rrezikon të shpërbëjë zonën Schengen. Ai ka theksuar se antarësimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor është një nga synimet e presidencës hungareze. Duhet të shpjegonte objektivat e presidencës hungareze, por kryeministri Viktor Orban u përball me akuza në Parlamentin Evropian në Strasburg nga Ursula von der Leyen dhe shumica e eurodeputetëve. Ai u cilësua si kreu i qeverisë më të korruptuar të Evropës, si dhunues i medias dhe i kundështarëve politik. Vetë Orban theksoi se prioritet për Hungarinë është përballimi i krizës e emigracionit të palishëm dhe përshpejtimi i zgjerimit të Bashkimit Evropian. Për emigracionin e palishëm, Orban tha se ky fenomen mund të kërcënoj përbërjen e zonës Schengen. Evropa ka vite që vuan nga presioni i migracionit. Sistemi aktual i azilit në BE nuk funksionon. Ai imponon një barrë të madhe veçanërisht për shtetet anëtare të vendosura në kufijtë e jashtëm të bashkimit. Kufijtë e jashtëm të bashkimit duhet të mbrohen. Mbrojtja e kufive të jashtëm i shërben interesave të bashkimit në tërësi. Pangritjen e kampeve të menaxhimit të kërkesave për azil nuk mund t'i mbrojmë evropianët nga migrimi palishëm. Të gjitha zgjidhjet e tjera janë për mendimin tim një iluzion. Orban propozoi që të mbahen samite të posaçme me pjesëmarrjen e krerëve të shteteve dhe qeverive të zonës Schengen për të përballuar emigracionin e palishëm. Sipas tij, zgjerimi është po ashtu një temë prioritare për hungarezët. Për shpejtimin e antarësimit të shteteve të Ballkanit Perëndimor është një çështje kyçe për sigurinë evropiane. Integrimi i rajonit është i dobishëm për BE nga pikpamja ekonomike, e sigurisë dhe gjeopolitike. Duhet që Serbisë të kushtojnë vëmendje të veçantë. Ballkani nuk mund të stabilizohet pa përfshirjen e Serbisë. Për sa kohë Serbia nuk është anëtare e Bashkimit Evropian, Ballkani do të mbetet një rajon i paqëndrueshëm. Disa shtete kandidate i plotësojnë kushtet teknike për të ecur përpara, por mungon konsensusi politik mes shteteve anëtare për ta mbajtur premtimin më shumë se 20 vite më parë. Kryeministri hungarez propozoi që të mblidhet një samit mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ku duhet sipas tij që të bëhet përparim konkret në drejtim të zgjerimit të familjes evropiane. Rasim për të tjera zhvillime, grupi Hezbollah po sulmon ushtarët izraelit në disa zona kufitare një ditë pasi Izraeli ka deklaruar se kishte vrarë dy pasardës të udhëheqësit të vrarë të grupit militant. Gjithashtu, disa raketa janë hedhur drejt disa qyteteve në veri të Izraelit. Militantët e Hezbollahut shënjestruan me prede dhe raketa ushtarët izraelit pranë fshatit kufitar libanez Labune, një ditë pasi Izraeli tha se kishte vrarë dy pasardës të udhëheqësit të vrarë të Hezbollahut. Grupi militant pretendon se ka larguar trupat në Blida, në Lindje dhe Labune në Perëndim. Sirenat ranë gjithashtu në Izraelin Verior, pasi ushtria izraelite rifilloi bombardimet në jug të Beirutit. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu ka paralajmëruar Libanin se mund të përballet me shkatrimin si në Gaza. Ndërkaq, Komiteti i Menaxhimit të Fatkesive të Libanit në veri thotë se të paktën rreth 60.000 njerëz janë zhvendosur nga sulmet izraelite në pjesët jugore dhe lindore të vendit, ku kanë kërkuar strehim. Sipas ekspertëve, ka një krizë masive humanitare në Liban për shkak të luftimeve intensive.
Të paktën 6 persona kanë mbetur të plagosur në qytetin izraelit të Haderës, nga 6 persona të lënduar, të cilët janë dërguar në spital, 2 ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore. Në një deklaratë, policia tha se dyshon për një sulm terrorist, duke njoftuar se është vënë në pranga autori i cili ka qelluar me thik. Mediat izraelite raportojnë se një 36 vjeçar sulmoi 4 persona në 4 vende të ndryshme dhe tentoi të largohej me një motociklet. E përsia e zëvendës presidentes demokrate Kamala Harris kundrejtish presidentit amerikan Donald Trump është zvogluar ndjeshëm. Sipas një sondazhi nga Reuters Ipsos, të anketuarit vlerësojnë ekonominë si problemin kryesor me të cilin përballet vendi atje. Zëvendës presidenti demokrate Kamala Harris kryeson sërish në sondazhe edhe pse me një diferencë të vogël kundrejt ish presidentit amerikan Donald Trump. Sipas një sondazhi nga Reuters Ipsos, Harris kryeson me 46% kundrejt Trump me 43%. Të anketuarit e vlerësuan ekonominë si problemin kryesor me të cilin përballet vendi. Ndërnjësër çështjesh që presidenti i ardhshëm duhet të trajtojë, rreth 70% të anketuarve shprehen se kostoja jetesës do ishte më e rëndësishmja. Nga ana tjetër, rreth 53% e votuesve në sondazh thanë se ishin dakord se emigrantët që kanë ardhur në SBA ilegalisht janë një rrezik për sigurinë publike, krahasuar me 41% që nuk pajtoheshin. Në dobimet e fushatës, gjatë gjithë vitit, Trump ka tërhequr vëmendjen ndaj krimeve të kryera nga emigrantët e palishëm në vend. Harris ka kryesuar kundrejt Trumpit në secilën nga 6 sondazhet e Reuters Ipsos, që kur ajo hyri në garë në fund të korrikut. Votuesit i besojnë prehtësisë së Harris mbi atë të Trump në sondazhen e fundit me 55% që pajtohen në një deklaratë se ajo është shumë e aftë për të përballur me sfidat, krahasuar me 46% kundrejt Trumpit. Uragani Milton po i afrohet Floridas, ndërsa miliona njerëz janë larguar pasi stuhia po mbërrin drejt bregut perëndimor të shtetit. Qindra fluturime janë anulluar, ndërsa autoritetet janë vendosur në gatishmëri. Miliona njerëz në Florida po largohen nga shtëpitë e tyre, ndërsa uragani Milton po afrohet drejt bregut perëndimor. Milton, një stuhie kategorisë 5, pritet të godasë zonën Tampa gjatë mbrëmjes me erëra deri në 270 km në orë. Më shumë se 1 milion njerëz në zonat bregdetare janë urdhëruar të evakuohen, ndërsa qindra fluturime janë anulluar. Stuhia si fillim kaloi bregun verior të gadishullit Yucatan në Meksik. Videot tregojnë përmbytje në zonat bregdetare dhe njerëz që kalojnë nëpër ujë dhe madje duke përdorur edhe varka. Erërat e forta kanë rrezuar pemë duke shkaktuar ndërprerje të energjisë elektrike. Presidenti amerikan Joe Biden pralemëroi njerëzit që të dalin jashtë ose rrezikojnë jetën. Ai u shpreh se uragani Milton pritet të jetë stuhia më e keqe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në 100 vjet. Milton vjen më pak se 2 javë pas uraganit Helen, nga i cili humbën jetën të paktën 225 njerëz në 6 shtete. Kryeministri australian Anthony Albanese është kritikuar pasi përdori si fyerje sindromën Tourette, teksa fliste në parlament. I gjetur përballë kritikave, ai u detyrua tu kërkonte falje personave me këtë çrregull. Tourette's or something. Kryeministri Anthony Albanese është detyruar të kërkoj falje pas komenteve të pahishme që ai bëri për opozitën. Ai u vu në qendër të kritikave pas si ironizoi liqëvënësit të opozitës duke i pyetur ata nëse kishin sindromën Tourette. Kjo deklaratë e tij u cilësua neveritshme nga deputetët në të gjithë spektrin politik. Anthony Albanese u kthye në parlament për të kërkuar falje të gjithë atyre personave që jetojnë me këtë çrregullim. Kulumtimet vlerësojnë se një në çdo 100 fëmijë mund të ketë sindromën Tourette në Australi. Sindroma Tourette është një gjendje neurologjike e trashëguar gjenetike. Tourette është një çrregullim i sistemit nervor që i bën njerëzit të përjetojnë tik të pakontrollueshëm. 25 makina retro janë ekspozuar në ambientet përpara Bashkisë së Shkodrës. Ato tërheqen vëmendjen e shumë qytetarëve, por edhe të vizitorëve të shumtë. Turi i Rally Club ka ndaluar në Shkodër, për qytetarët janë ekspozuar 25 makina retro, ato janë vendosur para bashkisë, pranë pedonale së qytetit.
Mjetet të cilat mbartin histori, kanë rritur kureshtjen jo vetëm të qytetarve, por edhe të vizitorve, përfshirë edhe atat huaj, të cilat ndodhe në Shkodër në këtë periud. Ne e duam Shkodrën, është një qytet i qetë, i bugur dhe miqësor. Atmosfera këtu është fantastike. Për kryetarin e bashkisë, Benet Beci, një aktivitet i tillë i jep më shumë gjallëri qytetit. Gjithmonë më tepër Shkodra bëhet pjesë e këtyre tureve, kështu që unë ndjek kënaqësi dhe i falenderova miqtë për këtë organizim të jashtëzakonshëm dhe të bukur edhe vlerat mrekullueshme, jo vetëm për kuriozitetin e qytetarëve, por njëkohësisht edhe për historinë që mbaret. Turi këtyre makinave retro është ndalur edhe në qytete të tjera të vendit, por edhe ato të rajonit. Nasim për informacionet nga sporti, kuqezinjt janë të përqendruar maksimalisht në përgatitjet për sfidën kundër Çekisë. Trajneri Silvinho ka marrë një lajm pozitiv nga infermieria për mespushorin Christian Aslani. Kombëtarja shqiptare ka vijuar me përgatitjet për dy ndeshjet e tetorit në grupin B1 të Ligës së Kombëve ndaj Çekisë dhe Gjeorgjisë. Skuadra zbriti në fush në orën 11 të së mërkurës edhe grupi u stërviti plot. Seanca stërvitore nisi me punën në palestër dhe më pas kuqezinjt vazhduan me përgatitje atletike në fush. Trajneri Silvinho dhe stafi teknik punuan edhe taktikisht me skuadrën me seancën që zgjati rreth 1:30. Christian Aslani punoi normalisht me pjesën tjetër të skuadrës, ndërsa sipas stafit mjekësor ka lënë pas shqetësimet fizike. Mesfushori kuqezi kreu stërvitje të diferencuar bashkë me Myrto Uzunin të martën. Kombëtarja do të kryej edhe një seancë të fundit në paraditën e Saintes në shtëpinë e futbollit dhe më pas do të udhëtoj drejt Pragës. Me 14 tetor, kuqezin luajnë në Tbilisi me Gjeorgjinë. Të dyja takimet e Shqipërisë do të transmetohen ekskluzivisht në televizionin Klan. Dëmtimet në kombëtare po kthehen në një shqetësim të madh për trajnerin Silvinho. Sulmuesi Myrto Uzuni është larguar nga grupi i kuqezinjve për shkak të një problemi. Braziliani ka thirrur Indrit Tucin. Dëmtimet kanë bërë me dhimbje koke Silvinho. Listës së futbolistëve të dëmtuar i është shtuar edhe Myrto Uzuni. Sulmuesi kishte një problem muskulor të pësuar në ndeshjen e fundit me ekipin kundër Mirandes në transfer, por u paraqit në kombëtare për t'u nënshtruar analizave mjekësore. Ai kreu një rezonancë magnetike, që evidentoi një dëmtim në muskujt e pulpës së djathtë. Stafi mjekësor mori vendimin që mos të angazhojë futbollistin për dy takimet e Ligës së Kombeve kundër Çekisë dhe Gjeorgjisë. Ai do të kthehet te Granada për të vazhduar programin e rekuperimit. Trajneri Silvinho vendosi që të thërras në vendin e Uzunit sulmuesin Indrit Tuci, i cili luante skuadra Spartës së Pragës. Në repartin ofensiv, mungesa të tjera të rëndësishme janë edhe Rei Manaj dhe Armando Broja. Në seancën e fundit u bashkua me ekipin edhe mesfushori shpresave Feta Fetaj, i cili aktivizohet me Lokomotivën e Zagrebit. Një tjetër mungesë e rëndësishme në kombëtaren kuqezi është edhe kapiteni Berat Gjimshiti. Ishte gjithçka për momentin, por rikthehemi në orën 20 me bisedat për zhvillimet e aktualitetit që ndroni në Klan News.